Ishte janari i vitit 2017, kur Antoni Çako, djali i artistëve Inva Mula dhe Piro Çako, prezentoi për herë të parë të dashurën franceze, një bjonde misterioze e shumë interesante. Mes fotosh ai shkruante, unë dhe e dashura ime, duke e konsideruar veten të lidhur në Instagramin e ti, ku bie në sy për postimet bardezi ku e ekspozon fizikun plot tatuazhe. E verën e ati viti, Antoni tashmë që i ka kaluar të 25-tat e solli partneren për pushime në Shqipëri ku e prezentoi me familjen e nënës Inva dhe babait Piro tashmë të divorcuar. Antoni ra në sy me prezencën e tij në plazhin e Dërmiut pasi shfaqe i bururuar gjithë muskuj e tatuazhe. Të dy të dashuruarit binin shumë në sy për mënyrën se si silleshin me njëri tjetrin, plot konfidencë dhe përkëdhelje. Flitet se ata ishin njohur në Paris, qyteti ku Antoni vazhdon të jetoj, pavarësisht se të dy prindërit pas divorcit e lanë Francën dhe u kthyen të jetoj në Tiran, i pari Piro dhe më vonë edhe Inva. E në këto 4 vite, lidhja e Antonit me Marjen ishte ndër më të bukurat, pasi ja shprehnin në çdo moment dashurinë njëri tjetrit me postime nga më intimet. Tashmë ata kanë fshirë gjithçka nga historia e tyre e pazakont, që të kujton të fikë kineman franceze, shumë skena dhe pak fjalë. Për Marjen foli edhe Inva pak kohë më parë nga pozitat e vjerës ardhshme, e cile e konsideroi atë si vajzën tipike franceze, që është aq indiferente sa nuk të vëre fare kur kalon. Edhe pse lidhja e tyre ishte shumë e bukur, ata patën krisje edhe më parë në një moment dhe fshin fotot, por nuk vonoi shumë dhe u rikthyen me postime edhe më të bukura në Instagram. Le të shohim nëse do të ketë një rikthim tjetër, apo kësaj here e kanë mbyllur me kaq si dy tipa të njëjtë që shtyhen. Antoni hyri në muzikë me këngën Kurofeu historinë personale, si shpëtoi gjallë pas ndodhisë tragjike, ndërkohë para 2 vitesh bëri edhe një rrëfim dramatik për jetën e tij. Pasi për pak i kishte shpëtuar vdekjes, histori personale që vendosi ta përjetësoi në këngën e tij të parë me titull Alive, gjallë. Ai